dita nisë me një lajm i cili sigurisht që ka të bëj me çështje të tjera të cilat lidhen me SPAK dhe tashmë flitet për Lefter Kokën, për inceneratorin Elbasanit, gjithashtu edhe për Alqi Blakon, ish sekretarin e përgjithshëm, ish deputetin i cili mandatet tashmë ndodhet në qelizë së bashku me Lefter Kokën, lidhen me kolegun Arsen Rust. Arsen. Përshëndetje, Aida, vetëm pak çaste më parë në prokurorinë e posaçme kundër krimit të korrupsionit, gjykata e posaçme ka përfunduar kërkesa e prokurorisë apo leximi i pretencës nga ish drejtuesi i SPAK zoti Arben Kraja për sa i përket inceneratorit Elbasanit. Kërkohet 10 vite burg për Lefter Kokën, për Alqi Blakon 4 vite e po ashtu edhe për personat e tjerë të përfshirë në këtë aferë që është inceneratori i Elbasanit. Për Klodian Zotun 10 vite, për Stella Gugallen 7 vite, për Mirel Mërti 10 vite. Këta janë pjesa kryesore, ndërsa të tjerët me nga 4 vite. Për shkak gjykimi është kërkuar për Lefter Kokën 6.8 finalja, 2.8 muaj për Alqi Blakon, 6.8 për Arsen. Shpërdorim detyre, korrupsion pasive aktiv funksionarëve të lartë, mes tyre ish ministri, sekretarit përgjithshëm, rikthehemi edhe herë në këtë transmetim, 10 vite kërkon SPAK për Lefter Kokën, me gjykim shkurtuar 6.8 muaj, për Alqi Blakon, ish sekretari përgjithshëm, ish deputetin, 4 vite, 2 vite, 8 muaj me gjykim shkurtuar, Klodian Zoto, 10 vite, 6 vite, 8 muaj me gjykim shkurtuar, Stelia Gugallea, 7 vite, 4 vite, 8 muaj me gjykim shkurtuar, Mirel Mërtiri, 10 vite. Këta janë 5 persona për cilë kërkohet vitet ose numri më i lartë i viteve të dënimit. Nga ana tjetër për bashkëpunëtorët e tyre, pasi në këto total janë 9 persona dhe 3 kompani, pra 3 SHPK, kërkohet afër 1 shekull burg, për shkak se sipas prokurorisë posaçme nga hetimi kryer është dokumentuar korrupsioni, përfitimi monetar i zotit Koka, zotit Blako për të panderëve të tjerë, ndërsa nga ana tjetër ata të cilët kanë dhënë parat janë Klodian Zoto, Stella Gugallea dhe Mirel Mërtiri, duke i dhënë ato te kompanitë e krijuara nga zoti Koka dhe zoti Blako dhe të afrimit të tyre kompani për të humbur gjurmë me fatura. Pritet ende pretenca e fierit, ndërsa për Tiranën nuk ka një zhvillim konkret, qoftë hetime ose qoftë një kërkese për gjykim. Një proces i cili tashmë pas 10 ditëve do të jetë me kërkesat e mbrojtjes se çfarë ata do të kërkojnë provat e tyre. Për pafajsi nga ana tjetër më pas pritet që brenda muajit qershor korrik të jetë edhe vendim kundër krimit të korrupsionit. Edhe në këtë seancë ditës së sotme zoti Koka nuk ka qenë i pranishëm, ndërsa ri theksoi edhe një herë për të sjellë pretencat. Kërkohet 10 vite burg për zotin Koka, për zotin Blako, zotin Alqi Blako 4 vite, Klodian Zoto 10 vite, Stella Gugallea 7 vite dhe Mirel Mërtiri 10 vite. Këto janë kërkesat e prokurorisë në një proces i cili është zhvilluar me gjykim të shkurtuar për shkak se gjykata ka pranuar që në fillim kërkesën e personave. Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugallea ende nuk janë përballur me drejtsinë dhe kanë qenë përfaqësuar në këtë proces vetëm nëpërmjet avokatëve të tyre, vetëm që ka qenë pranishëm në këtë proces, ka qenë ish deputeti dhe ish sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mjedisit, zoti Alqi Blako. Po, tani, të paktën dy nga këto eksponentë, si zoti Koka, ashtu edhe zoti Blako, janë në qeli, janë në burg. Çfarë ndodh? Si do të bëhet llogaritja nëse do të vazhdojmë pra me se sa do të vuajnë dënimin, sa kanë vuajtur? I bëre kalkulime për shkak pra të gjykimit të shkurtuar. Në fakt, nëse do të ketë një proces fajësie ndaj tyre, do duhet që të paktën edhe deri në 2026-27 të jenë në qeli, por nga ana tjetër kjo është vetëm një pretendë, vetëm për një proces. Ata kanë një tjetër pretendë në pritje dhe këto dënime do të llogariten të veçuara, pasi shpeshherë ata dhe mbrojtja e tyre kanë kërkuar bashkim procedime penale çështjen e inceneratorit Elbasanit ta bashkonin me atë të fierit. Gjykata ka refuzuar, pra do të jenë dënime të veçuara. Në rast se ata do të gjenden fajtor për këtë moment të parë, derisa vendimi të marrë formë prerë, pasi çdo ditë që ata qëndrojnë sot në qeli llogaritet si një ditë e gjysmë e humbur ose e marrë nga e drejta e tyre për të jetuar të lirë dhe po ashtu në kohë e hapësirë. Atëherë, nëse do të ketë paktën zoti Alqi Blako 2 vite 8 muaj për të shlyer nëpërmjet kohës para burgimit, ai maksimumi do të qëndrojë 8 muaj në qeli. Por gjithsesi deri atëherë do duhet ende kohë, pasi është një proces i cili lidhet me vendimarrjen e shkallës parë, vendimarrjen e apelit, e nga ana tjetër po ashtu lidhet edhe me procesin e ose dosjen tjetër atë të konsideruar inceneratori i fierit. Këtu jemi vetëm në një pjesë të inceneratorit, inceneratori Elbasanit. Ndërkohë, po tek inceneratori i fierit,
Në çfarë faze jemi, çfarë do të presim, si janë procedura, pse nuk është pranuar bashkimi dosjes, sikurse kanë kërkuar avokatët? Sipas gjykatës posaçme, procedimet veçuara me palë të pandehur të veçuara ose të dyshuar, ndërsa në fazën juridike ku ndodhet ky proces është ende në ballafaqim e provave, marrje dëshmitarve, por edhe verifikimin e fakteve ku mbrojtja ka kërkuar që një pjesë e konsiderueshme e fakteve të rrëzohen pasi nuk janë të vërteta. E po ashtu jemi në kuadër të letër porosive, pasi në të dy proceset aty janë përfshirë të paktën një numër i konsiderueshëm i të dyshuarve ose të pandehurve, edhe pse quhen procese të ndryshme, janë të njëjta pal, kërkohet pashtu informacion nga shtetet e huaja se çfarë do ndodhë me statusin juridik të Stela Gugalles, Mirel Mërtirit, Klodian Zotos, të cilët janë shmangur drejtësisë. Po ndoshta edhe ky proces paktën deri në qeshor korrik do të ketë një drejtim ose do të marrë rrugë për shkak se skema është e njëjtë, vlerat monetare janë ndryshme, por edhe aktorët e përfshirë janë të ndryshëm, të paktën për sa i përket atyre që kanë krijuar nipte ose kanë prodhuar fatura për efekt të tjetërsimit të parave, të cilat janë dhënë masivisht nga buxheti i shtetit. Mirësen, unë të falenderoj për gjithë sa sollën në vëmendje. Ky është lajmi i ditës sotme.